Shënohen incidentet e pare në procesin zgjedhor në Maqedoni. Policia ka arrestuar 6 persona të cilët tentuan të mbushnin kutitë e votimit në fshatra Çegran të Gostivarit, Sedlarev të Tetovës dhe Lojan të Likovës. Mbrëm në 3 qendra votimi në rreqicën e vogël në Tetov u vot materiali zgjedhor e si rrjedhoi procesi nuk po zhvillohet. Por në qendrat e tjera janë mobilizuar forca të shumta të policisë dhe njësive speciale për të garantuar që ky proces të zhvillohet në një atmosferë të qetë. Ndërkaj, si pas Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, deri në orën 10, në rivotime dolën rreth 12.20% nga 161.000 qytetarë me të drejtë vote. Votimet përsëriten kryesisht në zonat e banuara me shqiptar, ku më një qershor, një person humbi jetën, disa të tjerë u plagosën dhe u shënuan pa rregullsi të shumta. Përsëritja e zgjedhjeve parlamentare po monitorohet nga 106 vëzhgues ndërkombëtar të Odirit dhe ambasadës amerikane. Komuniteti ndërkombëtar ka shtuar thirrje që këto rivotime të zhvillohen në një atmosferë të qetë dhe demokratike, pasi janë kusht që shkupi duhet të përmbush për të caktuar datën e fillimit të bisedimeve për antarësim në Bashkimin Evropian.